Shtigjet e erta të zemrës, e verbrejt dhe buturon, në kërkim të vetes, të së vërtetës, pyes heshtja, kush jam unë? Në një botë ku gjithçka lëviz kaq shpejt, ku dielli lindë nuk perëndon, ku secili të thotë se ç'është e drejtë, por dhe ai vetë drejt nuk gjykon. Në një botë ku ëngjëve u priten krahët, ku ëndrimtarët ëndra mos shikojnë, ku ata larg zihen për çet parët e këta poshtë për thrime bukë luftojnë. Në një botë ku lumturia kthehet në ideal, por lumturinë të vërtetë asnjë nuk ndjen. Një shoqëri që të detyron të jesh normal, po në normale veten përsëris e gjen. Në një botë ku nënshtrimi është virtyt, ku i paditurin të diturin të shkon, ku njëri dia shkon të lyp, e tjetri ignorant mbretëron. Në një botë ku gjithçka shpërmohet, ku qenurit vetvetja s'është e lehtë, ku së jashtmi e bukura i gjithë një vlerësohet. E nëse se ke, kësaj bote si përket. Në një botë ku gënjeshtra s'ka kufi, ku e vërteta asgjë nuk vërteton, ku i drejti zhytet në padrejtësi dhe gënjeshtari parkur në dorë fërkon. Në një botë tërësisht të komanduar, ku çdo gjë është thjesht një iluzion, një mendësi e vobek që lë për të dëshiruar, një shoqëri me plak që as koha si shëron. Në një botë kur e një avuan, ku në gabimet e shoqërisë përgjigje kërkon, ku nuk kanë asgjë pranë për t'i orientuar, vese një ekran që jetën i drejton. Në një botë ku bëj pjesë dhe unë, një vajzë e re me një vizion të qartë, një shqipojnë kanë hapur në qiellin e zymt, por ato të arrijnë të fluturoja lartë. Ende nuk jam një viktime e shoqërisë, por dhe e paprekur nga ajo skandal. Me sëndrave të mia në shtegun e zyrësisë, mund tonë e njëri ta pyetja, kush jam unë?